For the slight delay. It's been a very meaningful discussion today. Many opportunities to exchange views. I'm going to address you in English, but the two prime ministers are going to speak their mother tongues and national languages. Në fakt, unë do të flas në anglisht, por ndërkohë të dy kryeministrat do të flasin në gjuhën e tyre, kështu që përdorni ju lutem kufjet dhe pastaj do të kemi mundësinë që të kemi pyetjes. Pari do t'i kërkoj kryeministrit hungares Orbán që të bëjë deklaratën e tij. Jó napot kívánok, tisztelt Hölgyeim és Uraim! Ez volt az Európai Politikai Közösség 5. találkozója. Magyarország történelmének legnagyobb diplomáciai eseménye, 42 állam és kormányfő, az európai intézmények vezetői, Európa Tanács NATO főtitkár, EBESZ képviselője. A helyzet, amiben ma tanácskoztunk, úgy írható le, hogy nehéz, bonyolult és veszélyes. Very complicated, difficult and dangerous that we discussed. European peace, stability and prosperity are jeopardized by several factors. It's been 3 years since there's a war by Russia against the Ukraine. The Middle East is in flames and there's a risk of escalation in Northern Africa. There are conflicts destabilizing the region. Illegal migration is still a grave danger. Very important. There's blocking and fragmentation. It's unprecedented since the Cold War. We have met here because we believe that for these risks we can provide a better answer together than separately. My personal observation about the situation is the following. We have all found that we do not have time to lose. History is closed. The world is going to change. Gyorsabban fog megváltozni, mint It will change in a quicker way than before, quicker than we thought. Kérdések vannak terítéken. There are major issues on the table. Háború vagy béke, war or peace, migráció vagy védelem, migration or defense, blokkosodás vagy konnektivitás, blocks or connectivity, alárendelődés vagy európai szuverenitás. Sovereignty or dependency. In Europe. You know it all too well. This is a discussion. Nem hoztunk formális döntéseket. We haven't made any formal decisions. Ezért amikor most én itt beszámolok önöknek, akkor as I report to you, I summarize what we have heard during this discussion. Amelyben ráadásul eltérő vélemények szép száma voltak. Diverging opinions, to be fair. Arról tudok beszélni, hogy mi az, amiben... janë si thua kundërshtuese për të qenë të drejtë. Kemi gjetur terren të përbashkët, duke thënë që duhet të reagojmë të zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duhet ta dimë që kanë ndryshime madhore, ndaj të cilave do duhet reagojmë, dhe në të ardhmen jam dakord që duam paqe sa më shpejt jetë mundur në Evropë. Ura dakord për faktin që Evropa duhet të marrë më tepër përgjegjësi për të siguruar, për të garantuar paqen dhe sigurinë e saj. Për ta thënë këtë më drejt për drejt, nuk mund të presim amerikanët të na mbrojnë. Po kështu, ura dakord që Evropa duhet të mbetet një aktor aktiv për negociatat për të ardhmen. Kjo do të përcaktojë të ardhmen e Evropës. Do të ketë së shpejti bisedime të tilla dhe gjatë kësaj kohe Evropa duhet të jetë e pranishme në mënyrë që të jetë në gjendje të ndikojë vendimet për të ardhmen. Normalisht ka një takim plenar në samitet të tilla dhe ka natyrisht edhe seanca të veçanta pune.
we take part in the work of Ne these marrim breakout sessions. pjesë në punën e këtyre takimeve, e këtyre seansave të punës. Kemi pasur një seans për sigurinë ekonomike dhe po kështu edhe një tjetër që është përqendruar tek çështjet e migracionit. Nuk do të hyj në detaje tani më. The heads of the working groups, krerët e grupeve të punës mund të japin një përmbledhje të asaj çfarë është diskutuar në këto seancë, nëse duan ta bëjnë këtë. Sa i takon migracionit, duhet të them se vijon. Prej një kohe të gjatë tashmë, shoh që kjo çështje është mjaft vendimtare, fort, lëvënd për pikpamje kundërshtuese natyrisht, edhe po në fakt po trysnon sistemet tona. Të gjithë jemi të pakënaqur me këtë situatë dhe të gjithë duam të ndryshojmë. Konstatova sot, dhe kjo është ajo çfarë përmenda edhe në ndërhyrjen time, që ka një pengesë ndaj kësaj, ndaj qëllimit për të bërë ndryshime në sferën politike, dhe këtë duhet që ta trajtojmë dhe në profesionin tonë quhet aktivizëm gjyqësor, që do të thotë për qeverisjet tona duhet ketë vendime, po këto vendime përbashkëta që merren janë në kundërshtim me vendimet europiane dhe të gjykatave, në mënyrën që të frenojmë migracionin. Pra, për të gjithë rezultatet për të frenuar migracionin pastaj bëhen zero. Një shembull ndryshe është vendi ynë, Hungaria. Gjithmonë kemi qenë kundër këtij aktivizmi gjyqësor. Unë nuk mendoj se mund ta ndalim migracionin në qoftë se nuk ju qasën si duhet vendimeve dhe gjykimeve në fuqi. Megjithatë, mund t'ju them që ashtu siç i thash dhe presidenti Macron, i cili e nisi këtë platformë diskutimi 2 vjet më parë, ne duhet ta vazhdojmë këtë platformë që duhet forcuar, dhe të gjithë ram dakord që në Shqipëri, në Tiranë, komuniteti do të mikpritet nga Kryeministri, ju uroj suksese. Kryeministre Edi Rama, fjala është për ju. Hungarian is the language of heaven. Shqipëria është një gjuhë parajse, të duhet një përjetësi për ta mësuar, por ndërkohë është edhe purgator, sepse të duhet një përjetësi që të marrësh vesh në qoftë se meriton ferrin apo parajsën kur përkthesh, që preferoj anglishtën time se sa të mbështetem te përkthyesi, sepse pastaj do të më duhet që kështu që nuk duaj që pastaj edhe përkthyesi të fajsohet prej meje. Ka qenë një ditë vërtet shumë e veçantë, më duhet të them. Dhe jo sepse ky është një kryeqytet mjaft i bukur dhe kemi pasur edhe shansin për të shijuar edhe bashkëbisedimet me Kryeministrin, por po më kështu më lini ta them deri në fund, sepse ka qenë veçanërisht shumë speciale ta shohësh në fakt edhe të gjithë Europën që të mblidhet në këtë vend të kësaj drejtëses, Viktorit. Kështu që faleminderit. Do të jetë një privilegj mjaft i madh për të punuar si ekip për të bërë takimin e ardhshëm të KPS në Tiranë, po kaq të suksesshëm sa ky. And I must tell you that what is happening lately in the relations of European Union with us
the Europeans without the EU is really something one could not imagine until not many years ago. Deri shumë vite më parë, ky bashkëbisedim e BE-n ishte I pa imagjinueshëm. Ka një sër arsyesh. And of course, Vladimir Putin is one of them. Natyrisht, Vladimir Putini është një prej tyre, sepse zgjoj fort Bashkimin Evropian, por më duhet të them se në këtë forum së bashku me të çfarë po ndodh edhe me Komisionin Evropian, me planin e ri të rritjes dhe me integrimin gradual, është diçka shumë inkurajuese. Ashtu siç e theksoi edhe Viktori në komentet e veta, dhe ashtu siç gjithkush do ta thoshte, ky forum ka një energji të veçantë dhe ka një gjë të veçantë që ndryshe nga forumet e tjera ku kushdo thot atë çfarë mendon dhe pastaj mbaron, ky është një vend ku ka një shkëmbim shumë më të lirë opinionesh dhe ashtu siç tha dhe Viktori, një ndjenjë shumë të prekshme, lirie për të cekur edhe tema të rrezikshme. Nuk dua tashmë. Nuk dua ta zgjas më shumë sepse e di që shumica prej jush jeni këtu për ta pyetur atë lidhur me zotruesin e ri të shtëpisë së bardhë, por dua thjesht të them se ne besojmë dhe falënderuam bashkërisht Manuel Macronin, presidentin e Francës, madrin e tij, sepse besojmë se ideja e tij për të nxitur organizimin e një formati të tillë që është një vizion I vjetër francez që daton midis shekullit të 17 dhe të 18 në kërkimin e përhershëm për paqe të abatit Shëmpjetrit dhe pastaj edhe një përpjekje e një sër presidentëve të tjerë francez është diçka që vërtet ishte destinuar që të ishte e dobishme dhe jo vetëm kaq, por ishte e qartë që na duhet të punojmë së bashku me të ekip për të propozuar një strukturë tjetër homologe, shpresojmë të përhershme të mendimit strategjik që të jetë një lloj sekretariati pas forumit për të bërë work also between the two forums. Edhe punën më të lidhur midis dy forumeve. Pra, ideja është që janë për strukturimi I tyre më I mirë do të ishte një ide shumë e mirë. Ashtu siç presidenti I Francës, Madria e tij, e theksoi sot, në qoftë se numërojmë njerëzit që përfaqësojmë në këtë hapësirë të mrekullueshme të këtij stadiumi të ri. Fantastik është Europa e 500 milionëve, është e jashtëzakonshme, është shumë e madhe, natyrisht. Në këtë Evropë 500 milionë që ka mënyra të ndryshme të menduarit, ka qëndrime të ndryshme kështu me radhë, por është një numër që të bën të mendosh se sa shumë gjëra duhet të jenë ndryshe dhe se sa shumë gjëra mund të bëjmë për të mirën e të gjithë Europës nëse këta 700 milion përfaqësohen në mënyrë më përmbajtësore nga ta njerëz. Paka shumë këto janë mendimet e mia. Unë jam tragjikisht optimist për
which whose place is in Europe, by no doubt. Të ardhmen e Shqipërisë, vendi së cilës është padyshim në Evropë dhe do të luftojmë çdo ditë dhe na është hapur tashmë një rrugë e re. Fal edhe presidencës hungareze që i ka shtyr gjërat shumë fort përpara. Jemi tashmë në bisedimet për antarësim dhe shpresojmë fort që do të jemi gati të antarësohemi brenda kësaj dekade bashkë me vende të tjera të Ballkanit Perëndimor, me shpresë, sepse nuk është e bëshme, është gjithmonë më pak. Pra, kemi gjithmonë më pak argumente për të thënë që të pasurit të një bashkimi evropian me dy kufi është e bëshme. Një me kufi të jashtëm, një me kufi të brendshëm dhe pastaj duhet të dalim nga një kufi për të hyrë në Ballkanin Perëndimor, një hapësirë që duhet të jetë plotësisht e përbashkuar. Part of the European Union and to make it less penetrable for malicious interferences and for në mënyrë që të ruhemi dhe të ruajmë sidomos nga ndërhyrjet e po kështu edhe për të mos vazhduar me këtë eksperiment të të pasurit të një stomaku i cili nuk funksionon si duhet brenda organizmit. Faleminderit shumë. For a couple of questions. Először a magyar televíziót kérem. Televizioni hungarez. Napot kívánok, Mészáros László vagyok a Magyar Televíziótól. Orbán Viktor miniszterelnök úr említette, hogy egész Európa egyetért abban, all of Europe agrees, the leaders agree that we need peace. Dhe ju e përmendët që me udhëheqësit është rënë dakord që duhet të ketë paqe. Your revolt against judicial practice, what does this look like? What actions do you have in mind? Cilat veprime keni ndërmend? You talk to the newly elected US president, you have major plans for the future. Të sapo zgjedhurin presidentin amerikan dhe po lut për plane. Mund na thoni diçka për këto plane? As for the revolt, sa I takon in 2015 when the migration crisis pjesës 2015 kur nisi kriza migratore, akti I parë I qeverisë hungareze ishte akt revolte. Ne? This was considered to be a major crime at U përpoqëm të mbronim vetëm dhe aso kohë u quajt krimi I madh. Since then others Qysh prej asaj kohe which is not considered to be a crime at all. Hungary introduced a system which is the only solution. Hungaria vendos një sistem që është zgjidhja e vetme për migracionin. Nobody should be let in a country nuk duhet të deciding on the application. Të kishte vetëm një vend që të vendoste për pjesën e aplikimeve. Gjatë 10 ditëve të fundit ka marrë pjesë në një sër takimesh delivered by Christian good-hearted people. They all wanted to help janë dhënë nga njerëz të cilët kanë folur natyrisht për migracionin. I haven't heard one proposal which would provide a solution for the situation except for the Hungarian. Megjithatë nuk kam parë askënd që të japë një zgjidhje për situatën përveç se Hungarisë. Sipas sistemit të Hungarisë, paraqisni kërkesë, paraqitet kërkesa, ti qëndron jashtë vendit, ne vendosim për kërkesën dhe nëse refuzohet ajo, atëherë ju nuk hyni. Unë nuk kam dëgjuar në një zgjidhje më të mirë se sa kjo. Vitet e fundit, kjo është ajo për cilën kemi nevojë në mënyrë që ta bëjmë të gjë. Rregullat e bëjnë vështirë sistemin operativ dhe ndërkohë Hungaria u dënua nga Gjykata Evropiane e Drejtësisë për këtë, sepse përdorëm të vetmen zgjidhje të cilën e cila na mbronte. Ne po mbrojmë të gjithë Evropën, jo vetëm Hungarinë. Dhe sigurisht nuk do të lejojmë askënd të hyjë. Kjo është ky hapi I dytë I revoltës tonë, nuk ka zgjidhje tjetër. Na duhet që të jemi të gjithë në revolt kundër
saj këtij sistemi burokratik të rregullave të mbledhura. Ja, duhet të mbrojmë njerëzit tanë, askush nuk mund të vijë pa leje, derisa kjo revolt përhapet në Evropë, atëherë mund të dëgjojmë opinione për pakte, për modifikime, por asgjë nuk do të funksionojë në praktikë. I vetmi kryeministër që i mbijetoi një krize migracioni since 2015. The only që prej 2015-ës jam unë. E vetmi arsye është sepse unë ngrita për njerëzit, kjo nën kupton siguri, nën kupton mbrojtje të kufive tanë dhe na duhet që të mbrojmë ndjenjën e shtëpisë. Në qoftë se nuk e bën këtë, atëherë do dështosh, sepse njerëzit do të kthehen kundër. Për të zgjidhur problemin e migracionit dhe të stabilitetit evropian, mundem vetëm t'u propozoj të gjithëve që ta lënë këtë xhungël, këtë det rregullash, na duhet që t'i lëmë njanë këto rregulla dhe të mbrojmë kufit tanë. Sa u takon marrëdhënieve midis SBA-s dhe Hungarisë, shumë gjëra nuk kanë ecur gjatë vitit të fundit. Kemi përjetuar diskriminim në shumë fusha. Na duhet që të gjejmë zgjidhje sa më parë, natyrisht, kjo është çështje e bashkëpunimit me administratën amerikane dhe ka po kështu edhe plana ekonomike. Me kohën, unë do t'ju informoj se cilat janë këto. Sa i takon paqes? I'm not entitled to represent positions in an issue where there is no agreement found. Që duhet të prezantoj qëndrimet në një situatë ku nuk është arritur një marrëveshje e plotë. Ka pikpamje kundërshtuese për vazhdimin e luftës apo për një pushim të shpejtë për negociata. Por një gjë është e dukshme. Sot që ata që duan paqe janë gjithmonë e më të shumë dhe në fakt, në zgjedhjet amerikane, kampi atyre që duan paqe është fitur shumë herë më tepër. Nuk flasim për fitore apo disfat, flasim për armëpushim, flasim për jetë njerëzore, flasim për të ndalur shkatrimin që sjell lufta. Ata që kanë këtë optik për luftën janë shumica dhe janë më të shumt në numër edhe pas zgjedhjeve. Në fakt kjo është një situatë e re dhe Europa duhet të reagojë ndaj kësaj. Kjo është ajo çfarë ka ndodhur nga njëra ditë në tjetrën, por sot kemi hedhur një hap të madh përpara për të gjetur një zgjidhje e cila do të jetë e pranueshme për të 27 vendet anëtare të BE-s. Dhe pastaj konferencës do të kemi një darkë informale për 27 udhëheqësit ku do të diskutojmë këtë çështje me më shumë hollësi. Nesër po kështu do të kemi një tjetër ditë përpara nesh për të takuar deri nesër pasdite. Shpresoj që do t'i jemi afruar më shumë një përgjigje të përbashkët të këtij problemi. Faleminderit, Kryeministër Politik Europe. Organ. Mic is coming. Përshëndetje, unë jam Virginie Melan, jam nga Le Monde, gazeta franceze. Tha disa javë më para, disa ditë më parë, që do të hapnit shishe shampanje nëse Donald Trumpi do të zgjidhej. Tashmë ka ndodhur. Keni ndërmend që të pini shampanjë me 26 udhëheqësit sot dhe a mendoni se biseda përreth tryezës sot do të jetë më pak konsensuale se sa ishte sot, sa i përket Ukrainës e të gjitha çështjeve të tjera? Faleminderit. Well, I only partly delivered në fakt on my promise. E kam mbajtur vetëm pjesërisht të premtim. E hapëm shampanjën, po isha në Kirgjistan kur Donald Trumpi fitoi zgjedhjet dhe në Kirgjistan ke tradita të tjera. Kështu që
happily. Unë mbështetëm shumë të kënaqur tek vodka. We shared our joy over this fantastic Sigurisht result. ndam gëzimin ton për këtë rezultat fantastik. Well, there is a Hungarian saying. Ka një proverb, një thënie hungareze. Well, it's an old sin has long-term consequences. Që do të thotë një mëkat i vjetër ka pasoja fatgjatë. Kjo është e vërtet edhe në pikpamjen intelektuale. If you don't do intellectual work, nuk bëhet punë intelektuale, por pa pjesën intelektuale nis të veprosh, herët e vonë do të paguash çmimin. And this is the situation now regarding Kjo është situata. Tani për tani sa I takon luftës. The essence of war is defeat and or victory. Në fakt, kuptimi I luftës, mënyra se shihet lufta është fitore ose disfat, por nëse nis një luftë dhe ne evropianët hymë në këtë luftë pa sqaruar termat e fitores, në qoftë se nuk ka një përkufizim të çështë fitoria. Atëre, sa I dim për sa kohë do të duhet luftojmë? Dhe këtu jemi tani. Nuk kemi qartësuar whether the Crimea needs to be taken back, nëse Crimea duhet kthyer, Sevastopoli, Moska. What is victory? Çfarë nënkupton fitore? And because we haven't defined this, nuk e kemi përkufizuar këtë. Ndaj është shumë e vështirë për ne të ndalemi tani. Por nuk mund ta kursejmë këtë punë intelektuale. Duhet të shkojmë pra, do ta nisim nga fillimi, çfarë duam të arrijmë. Si duam ta shmangim disfatën, cili është përkufizimi ynë fitores dhe ku jemi aktualisht, sepse duket sikur kemi humbur për momentin, kemi humbur dhe qindra e mira njerëz po vdesin. Kjo nuk është lojë intelektuale, kjo është jetë vdekje, kështu që shpresoj se kjo është përgjigja ime për Le Mondin. Shpresoj që deri nesër në mbrëmje do të jemi edhe më pranë përfundimin sa pune intelektuale. Faleminderit shumë. Prime Minister Jorge Liboreiro with Euronews. I want to ask you for two clarifications on the things that you said today. First one, when you talk about pro-peace and pro-war camps, where would you fit Vladimir Putin in these two camps? Where do you think he belongs? And second, when you talk about judicial activism, fighting judicial activism, gjithashtu edhe luftën kundër aktivizmit gjyqësor. Duket sikur jeni përshtypje që doni të godisni ndarjen e pushteteve. Që t'i lejoni autoritetet bëjnë atë çfarë është e nevojshme për migracionin. Mos e keni qenë plan që të reduktoni kompetencat e gjyqësorit, do të ishit I sjellshëm të përsërisni pyetjen e parë. Yes, sorry. You often speak about a pro-war and a pro-peace camp. Për një kamp pro-luftë e pro-paqe. Ku do ta vendosni Vladimir Putinin? Në kampin pro-luftë apo pro-paqe? Ku e shihni? Çfarë agjende mendoni se ka? Faleminderit. Ajo për cilën po flas nuk është pozicioni Rus, po flas për pozicionin më të mirë të NATO-s. Kur diskutojmë se kush është pro paqes e pro luftës, unë referohem tërësisht komunitetit perëndimor, jo Rusisë. Nuk është as puna ime kjo. Aktivizmi gjyqësor. Cila është situata aktualisht, për të qenë shumë praktik? Kemi një kushtetutë. Kemi disa ligje bazuar në kushtetutë që kanë të bëjnë me migracionin. Ndjekim eksaktësisht këtë shteg legislativ, të rrugë legislative. Në të njëjtën kohë, Komisioni na ka paditur në Gjykatën Evropiane të Drejtësisë. Dhe ta vendosën që ajo çfarë po bëjmë ne nuk është e mirë. Ose më mirë është keq. Kësaj na duhet paguajmë dhe të ndryshojmë rregullat. Por nëse unë ndryshoj rregullat pa ndryshuar kushtetutën,
I will run against the Hungarian constitution, which I can't do. I bie të shkojnë ndesh kushtetutës hungareze, çka s'mund ta bëj. Dhe shansi për tu ndryshuar kushtetuta nga deputetët për çështën e migracionit është e pamundur. Çfarë duhet bëjmë pra? Atëherë po i referohem kësaj se një lloj ngërçi, një lloj çarku. Kjo është ajo çfarë unë e quaj aktivizëm juridiksional. E njëjta gjë, e njëjta histori, për të mos përmendur vetëm Hungarinë, është ajo çfarë po ndodh në Itali. Kemi pasur më parë situatat ngjashme ku qeveria ka marrë një vendim, pastaj gjykata ndërkombëtare në nivel evropian ka vendosur kundër këtij vendimi dhe pastaj gjykatat kombëtare kanë ndjekur jo rregullat vendese, por vendimet e gjykatës evropiane. Dhe i gjithë sistemi mbrojtës kundër migracionit palishëm u shkatrua. Kjo është praktika. Kjo është ajo çfarë kemi përjetuar në mënyrë sistematike. Pra, i bie që të paralizojmë qeverinë kombëtare. I bie që qeveria kombëtare të mos mund ta udhëheqë vendin në këto rrethana, sepse qartësisht në thuajse të gjitha vendet, shumica e qytetarëve janë kundër migracionit të palishëm dhe qeveritë kombëtare nuk janë në gjendje që të përmbushin kërkesat e qytetarëve. Në vend të kësaj, ju duhet të shpjegojnë që s'mund të veprojnë për shkak të gjykatës ndërkombëtare që kanë pas, e që ka sjell një pikpyetje të madhe për kapacitetin e tyre udhëheqës. Atëherë përshëndreshin votojnë për një qeveri që s'udhëheq dot vendin. Një qeveri që t'i shpjegoj se kjo gjë është e pabëshme, atëherë nuk e pranon publiku. Votuesit nuk e pranojnë. Votuesit zgjedhin udhëheqës që t'u shërbejnë atyre. Në qoftë se ka një aktivizëm gjyqësor, kjo është kundër demokracisë, kështu e shoh. Kjo është ajo çështja e ndërlikuar për të cilën po flas. Nuk është kaq e thjeshtë saç e bët ju me ndarjen e pushteteve. Është një çështje evropiane, sovrane, domethënë e sovranitetit kombëtar dhe çështje evropiane. Pra ideja e çuarit të çështjeve nga niveli kombëtar në evropian përmes organeve ligjvënëse evropiane. Faleminderit. Thank you very much. Faleminderit shumë. Unë jam nga ATV-ja. Është fakt tashmë kryeministër që ju keni marrëdhënie të shkëlqyera me Donald Trumpin dhe Donald Trumpi ka quajtur Viktor Orbánin një lider fantastik. Në qoftë se Donald Trumpi në shtëpinë e bardhë çdo bi do të ketë kjo, ç'të mirë do të ketë për Hungarinë. Për shembull, taksimi i dyfisht, rikuperimi i taksimit dyfisht, e kam edhe një pyetje tjetër që kam përgatitur, po sapo dëgjova që ju referuat negociatave, bisedimeve ku partnerët evropian, Bashkimi Evropian duhet të ulet në tryezë si partner i fortë. Për ç'të bisedime kishit fjalën përpara 20 janarit, përpara vetimit të Donald Trumpit do takoni, apo cila është data e ardhshme e takimit me Donald Trumpin? Le të tregojmë modest. Kjo është ajo çfarë unë po sugjeroj dhe në fakt çështjet kanë përmasa të ndryshme dhe përmasa ka rëndësi, flasim për SBA-n dhe për Hungarinë. Presidenti i sapo zgjedhur i Shteteve Bashkuara të Amerikës ka gjëra më të mëdha për të bërë se sa të merret me vuajtjet e Hungarisë apo me mungesën e marrëveshjes për heqjen e tatimit të dyfisht. Megjithatë jemi në listën e tij në vendin e duhur.
state relations and nga ana tjetër, nuk duhet të përziejmë marrëdhëniet ndërshtetërore dhe ato personale. Nuk ka rëndësi se cila është marrëdhënia midis dy udhëheqësve. Ishte interesante derisa u bën zgjedhjet, por tashmë flasim për SBA-n dhe për Hungarinë. Sigurisht që është një mundësi e jashtëzakonshme për Hungarinë që të jetë në partneritet e aleancë me SBA-n. Dhe natyrisht që do të ketë mundësi, atë ajo do të përfitojë nga këto mundësi. Dhe me këtë përgjigje do të doja që ta t'i vija ka pak saj ideje të marrëdhënies sime personale me presidentin sapo zgjedhur amerikan. Po më lini të them diçka si koment përmbyllës për këtë çështje. Deshën ta burgosnin. They wanted to confiscate his assets. Donin t'i konfiskonin pasuritë, donin ta vrisnin. And today he Dhe is the sot, president ai është presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Unë jam gjithmonë krenar që luftoj krah atyre që përpishen të përfaqësojnë njerëzit përkundrejt elitave në pushtet. Kjo është demokracia dhe kjo është ajo çfarë ndodhi. Right there, the other side. You were critical just earlier about Më parë u treguat Europe basically hadn't clarified kritik what it meant by victory. Dhe tha që Evropa nuk ka përkufizuar çfarë nuk kupton fitore në Ukrainë. Ndoshta ju mund të sqaroni çfarë nuk kuptoni me paqen në Ukrainë, sepse të dyja palët, Ukraina dhe Rusia kërkon paqe, po Ukraina kërkon paqe pa trupat ruse dhe Rusia kërkon paqe hipotetikisht me trupat ruse brenda kufirit. Kështu që paqja që ju nuk kuptoni është paqe ku Rusia mban territoret e aneksuara apo jo? Ajo për të cilën po flas së pari nuk është paqja, paqja është hapi i dytë, hapi i parë është anëpushimi. Dhe mendimi im është që nëse mendojmë shumë, nëse flasim shumë për zgjidhjet afatgjata të paqes pas lufta, mund të ulim shanset për të pasur një armëpushim. Kështu që mos harroni që për të pasur një ide të qartë se çlloj paqeje mund të vijë në fund të konfliktit, nuk është parakusht për armëpushimin. Sepse në momentin kur jemi nuk ka komunikim. Dhe kushti i parë, para kushti kryesor i çdo paqeje është komunikimi. Para kushti i komunikimit ndërkohë është armëpushimi. Kjo është logjika. Pra unë po argumentoj pro vendosjes së një armëpushimi që ofron hapësirë dhe kohë për palët ndërluftuese që të komunikojnë e të nisin të negociojnë për paqen. Po s'pari të ndalen së vrarë njëri tjetrin tani. Kjo është ajo çfarë mendoj. Armëpushim. Së pari argumentoj në favor të armëpushimit sepse ky është hapi i parë drejt paqes. Dhe pastaj kur të kemi armëpushimin le të diskutojmë për atë paqe që është e pranueshme, e qëndrueshme dhe afatgjatë për gjitha palët, që është pak çështje e vështirë dhe do të kërkoj kohë për të negociuar për këtë, por s'pari armëpushimi. Faleminderit. Bloomberg next, please. Bloomberg. Zoltán. Ide hozzuk be középre a mikrofont. Simon Zoltán, Bloomberg. Thank you very much. Faleminderit shumë. U fol kësaj jave që BE-ja dhe SBA-ja duhet të rikonsiderojnë paketën 50 miliardëshe për Ukrainën, që në fakt është diçka për cilën është rënë dakord dhe Ukraina mbështetet tek ajo në përpjekjen e saj për rezistencë. E thatë këtë sepse ishte ideja juaj apo sepse e keni biseduar me presidentin e zgjedhur Trump dhe
që ky mund të jetë hapi tjetër, ndoshta keni dëgjuar prej tyre që mund ta rikonsideroj këtë paketë. Dhe pastaj më gjerësisht thatë që ka një lëvizje brenda vendeve të Bashkimit Evropian për një qëndrim më të nuancuar në raport me kauzën në këtë luftë. A mund na jepni ndonjë lloj ideje se cila është kjo lëvizje, cilat janë këto objektiva të reja apo përkufizime të reja që ju i përmendët e për cilat udhëheqësit po i shohin. Nuk kam autoritet të flas në emër të askujt përveç se në emër tim. Kështu që për të qenë shumë të qartë për këtë. I followed closely what was said e kam ndjekur nga afër ajo çfarë është thënë nga presidenti i zgjedhur i Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe natyrisht di edhe diskutimet që kemi brenda Bashkimit Evropian për mënyrën se si ta financojmë këtë luftë, sepse ne po financojmë luftën. Çështja është në qoftë se Amerika nuk është në të ardhmen pjesë e financimit, atëherë si munden europianët ta përballojnë këtë financim të vetëm, dhe a jemi gati ta bëjmë këtë gjë? A jemi gati ta bëjmë të gjithë këtë gjë apo vetëm disa? Kjo është arsyeja pse paketa prej 50 miliardë eurosh mbetet në tryezë për momentin, sepse procesi është në vazhdim. Ne kemi disa dyshime për mënyrën se si është organizuar, kështu që mbetet një çështje e hapur, sidomos pas zgjedhjeve amerikane, sepse tashmë është një çështje dhe afatgjatë, nuk ka të bëjë vetëm me këtë paketë. E lëmë më njanë këtë paketë pas kësaj, sepse sigurisht 50 miliardë nuk janë mjaftueshëm. Ikin shpejt. Pastaj do të vinë kërkesat për paketat të reja. Kush do të financojë ato? Nga ku do të financohen? Cili vend? Kush do të paguajë për këtë? Cili vend është gati të investojë aty? Këto çështje financiare u bën mjaft të mprehta, sepse presidenti i ri i Shtetit Bashkuar të Amerikës do të marrë së shpejti detyrën. Kjo është një çështje evropiane, duhet ta diskutojmë ne, po e bëjmë këtë tashmë dhe na duhet të vazhdojmë ta bëjmë këtë gjë. Është e qartë se as you have seen the internal developments of the European politics. Ndërkohë që keni parë zhvillimet e brendshme të politikës evropiane, qytetarët evropianë janë gjithmonë më pak gati që të financojnë një luftë, ndërkohë që nuk kuptojnë saktësisht se cili është qëllimi i kësaj lufte. Askush nuk jep garanci se sa do të zgjatë, askush nuk mund të garantojë se si apo sa efektive do të jenë sanksionet. A kanë qenë efektive apo jo, sa janë premtuar deri tani, për gjitha këto çështje janë në tryezë për diskutim, kështu që duke qenë se zgjedhjet amerikane mbyllen një kapitull, çelet një kapitull i ri dhe është e qartë që ndryshimi i mendimeve dhe ideve në Evropë po kështu është i pranishëm, kjo është jeta. Do të bëjmë edhe një pyetje të fundit, se pastaj do t'i japim fjalën një miku tjetër të shquar dhe kemi pyetje nga AFP-ja, e kemi AFP-n, atëherë BBC-ja. Faleminderit, Nikto nga BBC-ja. Kryeministri Orbán në një intervistë të fundit e krahasuat Hungarinë me 1000 mbi urë dhe thatë: në qoftë se Donald Trumpi do të fitonte zgjedhjet, Hungaria do të kishte edhe një elefant krah vetes në këtë urë dhe në shoqërinë e këtij elefanti do të trajtohej më me respekt nga udhëheqësit evropian, do të krijonet një mbres ndryshe. Pyetja ime është kjo: a parashikoni ndonjë rrezik që duke vendosur tarifa ashtu siç ka premtuar presidenti Trump për mallrat kineze apo evropiane, ky elefant pa dashje mund të shkel mbi mikun e vet, miun? Ja, pse ne hungarezët mendojmë që miu duhet jetë i shpejt për të kompensuar dallimin në madhësi, në masë. Çështja e dytë është që nuk kam thënë kurrë që reputacioni im do të ndryshojë këtu në Europë për shkak të zgjedhjeve amerikane. Nuk është kështu mënyra si e mendoj unë. Unë kërkoj gjithmonë respekt për këtë vend, sepse
është vend 1000 vjeçar me njerëz të mirë që ecin mirë, që mbijetojnë, që luftojnë pjesë e historisë evropiane. Kjo është pjesa që e bën këtë, jo miqësia me dikë tjetër. Ne duhet respektojmë sepse jemi hungarez dhe disa prej cilësive tona i dini sepse keni jetuar për vite të tëra këtu. Sa i takon tregtisë, nuk mendoj se është çështja numër 1 aktualisht, por do të jetë me rëndësi. Çështja kryesore tani është lufta, paqja, armëpushimi, financimi i kësaj gjëje dhe për pasojë të luftës se ç'lloj arkitekture sigurie evropiane do të ndërtojmë. Mos harroni që po flasim për armëpushim, pastaj për bisedime për paqe, por rezultatet e bisedimeve për paqe nuk do të jenë thjesht rezultat për të ardhmen e Ukrainës. Natyrisht, meritojnë një të ardhme të mirë sepse kanë vuajtur shumë, por do të kenë të bëjnë edhe me arkitekturën e re të sigurisë të Evropës, si ashtu. Japse them që në qoftë se europianët nuk janë aktiv, mjaftueshëm, përfshirjen e tyre mund ndodhë në poztan pas luftës së dytë botërore, që Bashkimi Sovjetik, do më thënë Rusia dhe SBA-ja, ndërtuan arkitekturën evropiane të sigurisë. Pra, në qoftë se evropianët do të duan të përfshihen si duhet në procesin e negocimit dhe të ndërtimit të një arkitekture të re të sigurisë evropiane, do të jemi shumë aktiv dhe duhet të komunikojmë shumë me të gjitha palët në luftë. Në të kundërt, në qoftë se e bën dikush tjetër, atëherë ne mbetemi jashtë negociatave kryesore, kështu që mendoj se komunikimi nuk është vetëm në interes të atyre që duan paqe, por komunikimi është në interes edhe të atyre që duan të jenë pjesë e riorganizimit të Evropës dhe të sigurisë së saj pas lufte. Kështu që mendoj se kjo është çështja më e rëndësishme tashmë. Por keni të drejtë që çështja tregtare është një çështje që do të dalë, nuk do të jetë e lehtë. Të gjithë e dim se cili është qëndrimi i presidentit të Bashkuarat të Amerikës, jo vetëm bazuar në atë çka ka thënë në fushatën e tij, por edhe çka ka bërë kur ishte president herën e parë. Kështu që është një negociator vërtet i fortë për çështjet tregtare. Let mos kemi iluzione, do të jetë një negociatë serioze midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian për strukturën e ardhshme të tregtisë. Shpresoj apo mendoj që jemi të mjaftueshëm për të arritur një marrëveshje të mirë, sesa më së fundi ne mund të arrijmë si europian një marrëveshje të mirë me amerikanët për çështje tregtare, por duhet jemi shumë të aftë për të arritur këtë, sepse nga ana tjetër partneri i ri është mjeshtër i bërjes së marrëveshjeve. Faleminderit shumë Kryeministri Rama, Kryeministri Orbán, faleminderit për sot. Të dashur koleg, ju urojmë një mbrëmje të këndshme. Ju lutem, vazhdoni të rini këtu për të ftuarin tjetër.